Mirëmbrëma, mirë se vini në emisionin në Shënjestër. 250.000 euro për kokën e Ines Hajrullas, njeriu i cili mori drejtimin e grupit kriminal të drejtuar nga Edison Harizaj, i cili u ekzekutua në vitin 2018 në Durrës. Kush është Ines Hajrullas dhe përse dështoi atentatin ndaj tij? Çfarë thot dosja hetimore që tashmë e ka zbuluar këtë ngjarje të rëndë kriminale që u parandalua për shkak se ekzekutori u arrestua, pra personi që kishte marrë përsi për kryen e këtij krimi të rënd, u arrestua. Amarildo Nikolli Gjanej ka vendosur të flasë për autoritetet dhe të tregoj emra dhe detaje për edhe ngjarjet e tjera kriminale. Ka vendosur të flasë dhe të rrëfej se përse ai dështoi të kryente atentatin në zemër të Florës, e nga ana tjetër të flasë edhe për shumë ngjarje të rënda kriminale që pritet të zbardhen mbase në javët apo muajt në vijim. Ne do të flasim për shumë detaje në lidhje me këtë ngjarje kriminale, kush është bosi nga Dubai që do të financonte për kokën e Ines Hajrullas, përse ishte interesuar ai të ekzekutonte këtë emër të njohur të botës krimit, a është Vlora kryeqendra e krimit për momentin edhe pas një vrasje të kryer me snajper kohët e fundit, çfarë po ndodh me statistikat atje dhe si mund të parandalohen ngjarjet e rënda kriminale. Do të flasim pikërisht për Vlorën dhe do ta bëjmë këtë me dy të ftuar, mjaft interesant dhe për herë të parë do të kem Bledar Bekun të ftuar në studio, ish prokuror. Mirëmbrëma zoti Beko, mirë se erdhët. Dini rrallë në ekran dhe kam derën t'ju kem sonte në Shënjestër. Faleminderit. Dhe Eni Ferratin, gazetar Euronews Albania, mirëmbrëma Ferrat. Ftuar të përhershëm dhe faleminderit për gjithë kontributin. Përpara se të ndalemi tek biseda në studio me kolegun Ferrati, por edhe me ish prokurorin, cili ka një eksperiencë të gjatë në hetimin e krimeve, sidomos atyre të kundër jetës, por edhe ngjarje të rënda kriminale, do të shkojmë tek të gjitha të dhënat që flasin për atentatin e dështuar ndaj Ines Hajrullas. Si u zbulua grupi kriminal, përse Amarildo Gjanej ose Nikolli vendosi të fliste, kush është ky personazh dhe çfarë fshihet pas grupeve kriminale që kishin në Shënjestër Ines Hajrulla, por edhe mikun e tij Ervis Matudashaj. Ata e kishin marrë me kohë vendimin për ta vrarë. Por ndoshta kjo ishte për ta periudha më e mirë për t'i dhënë fund në mënyrën e duhur. Ndaj për këtë qëllim, kishin marrë të gjithë masat e duhura për ta zënë në prit, duke thirrur në armë edhe një vrasës me pagesë. Por Ines Hajrullas, i njohur me nofkën Sakati, dhe miku i tij Ervis Matudashaj, thirrur si qori, nuk ishin dhe aq të panjohur mbi rreziqet që u kanoseshin. Madje, ata e dinin shumë mirë se vënja këmb në qytet pa u kujdesur do të ishte për ta një eliminim i sigurt. Ashtu siç në fakt Sakatit i kishte ndodhur edhe më herët, kur ishin përpjekur të vrisin nëpërmjet një shpërtimi të telekomanduar, që e la të gjumtuar për të gjithë jetën. Por si u zbulua atentati? Grupi porositësve dhe i ushtarëve që kishin paguar për të ndjekur dhe vrarin e Hajrullas në muajin gusht të vitit 2023, dhe cilat ishin mërit e thella që organizatorët e vrasjes kishin me këtë personazh, që duket se pas eliminimit të një tjetër lideri të krimit në qytetin e Vlorës, në këtë rast Edison Harizaj, të njohur me nofkën Edison Paqëdjeguri, duket se kishte marrë frenat e botës eliksive në këtë qytet. Duke hyrë pse jo në hise, personazheve të tjerë në këtë qytet, që kërkonin të kapnin lojrat e fatit. Gjithçka sipas dosjes së siguruar nga emisioni në Shënjestër, duket se nis pas arrestimit të një shtetasi nga Shkodra, i cili, në mesin e muajit gusht të vitit kaluar, kishte zbritur në qytetin e Vlorës, ku ishte parë shpesh të qarkullonte në zonën e frekuentuar nga bosi i ri. Frekuentim që duket se i kishte rënë në sy edhe ushtarëve të këtij të fundit. Ky vrasës me pagesë ishte Amarildo Nikolli Gjanej, i cili më 7 gusht 2023 u arrestua pranë zonës së njohur si Ujë i Ftohtë në Vlorë me një silenciator me vete, që mbante në gojën e armës një plumb gati për qitje. 35 vjeçari, që me vete mbante edhe një çantë shpine, ku në brendësi ju gjetën një sasi municioni, kapuçet e doreza, nga ku zbulua se ai ishte aty për të vrarë Ines Hajrullas. Nga aktet e përcjella nga prokuroria Vlorë, ka rezultuar se më datë 7 gusht 2023 në orën 12:47 në lagjen Ujë i Ftohtë në qytetin e Vlorës, gjatë kontrollit fizik të kryer shtetasit Amarildo Nikolli nga shërbimet e policisë së sektorit Fast Albania, janë gjetur në cilësinë e provës materiale një pistolete markës Pietro Beretta me një silenciator, me karikator të mbushur me 14 fishek të kalibrit 9 mm, si dhe një fishek i futur në folën e qitjes.
Gjatë kontrollit të banesës me qira që kushtetas kishte marrë në qytetin e Vlorës në afërsi të shkollës 1 maj, u gjendën po kështu një palë dorashka plastike me mbishkrimin Kedman. Por kush ishin njerëzit që fshiheshin pas Nikollit? Dhe cila ishte lidhja e tij me njërin prej tyre? Konsideruar si person i kyç që kërkonte eliminimin e Hajrullah. Dhe cila ishte përplasja e tij e vjetër me atë që njehej si bosi i ri i qytetit? Inati mbartur në kohë, ishte kthyer për të në nevojë të domosdoshme për ta eliminuar. Sipas rrëfimeve dhe dekriptimit të bisedave midis antarëve të grupit të strukturuar kriminal, të gjetura edhe në telefonin e Amarildo Nikollit, ati që ishte paguar për të hequr qafe Ines Hajrullah. Personi kyç që po investohej për të mbyllur hesapet me të, del se është Leonard Luzi, banues në Vlorë, i njohur me pseudonimin Nart Çami ose Daku. Në lidhje me atentatin e dështuar ndaj shtetasit Ines Hajrullah, procedimi penal është regjistruar në bazë të referimit të drejtorisë së përgjithshme të policisë mbi dyshimet për një grup të strukturuar kriminal, në përbërje të cilit janë shtetas me banim në Vlorë dhe Tiranë, të cilët kryenin vrasje me motiv hakmarrje për llogaritë të grupeve të tjera kriminale. Në përbërje të këtij grupi dyshohet se është edhe shtetasi Leonard Luzi, banues në Vlorë, i njohur ndryshe me pseudonimin Nart Çami ose Daku. Por Leonard Luzi, që mban edhe mbiemrin Zeino, dhe Amarildo Nikolli, nuk ishin koka dhe pjestari vetëm i grupit kriminal që ishte vënë ndjeke për të vlarin e Sajrua. Hetimet zbuluan se bashkë me ta, ishin edhe dy personat të tjerë, që kishin rol aktiv në survejimin e shënjestrës dhe mbledhjen e informacionit të nevojshëm për lëvizjet e ti, si dhe kohën kur duhet agodisnin. Këta persona kishin Muharrem Koroveshi dhe Erion Zeino. Edhe pse në fillim Amarildo Nikolli nuk pranoi të fliste për grupin e tues, pa i shpejtu thyje, duke të reguar, jo vetëm arsye në ardhjes në qytetin e Vlorës, por edhe bashkëpunëtorët e ti në vrasjen e bujshme, që ata kishin menduar të realizonin në qytet. Gjatë marrjes në pyetje fillimisht shtetasi Amarildo Nikolli Xhanej refuzoi të jepte shpjegime, por në vijim ai pranoi të bashkëpunojë dhe të tregojë me detaje se ishte kontraktuar nga Leonard Luzi për të kryer vrasjen e dy personave në qytetin e Vlorës, konkretisht e Ines Hajrullah me Novkën Sakati dhe Ervis Matodashaj me Novkën Qorri, dhe se për të kryer këtë vrasje është ndihmuar edhe nga të bashkëhetuarit Erion Zeino dhe Muharrem Koroveshi. Po pse Leonard Luzi kërkonte me kaq ngulm të vriste sidomos Ines Hajrullah? Dhe a ishte ai në të vërtetë financuesi ekzekutimit? Apo dikush tjetër e kishte ndërmjetësuar duke ditur dhe shfrytzuar hakmarrjen e tij të vjetër me Hajrullah, me qëllim eliminimin e tij? Dhe si ishte njohur ai me Amarildo Nikollin, i cili po tregonte hapasapi të gjithë dinamikën se si ishte rekrutuar, por dhe detaje interesante për grupin e tues, për të kuptuar se si funksionon një grup kriminal dhe cili është organizimi i tyre nga baza deri në majën e piramidës? Por, edhe pagesat se sa vlen një vrasje e niveleve të tilla, që përcakton dhe rëndësinë e kokës që duhet hequr nga trupi. Si në këtë rast, kur valixhe me para për kokën e Hajrullah dhe Matodashaj, ishte e mjaftueshëm e majme. Amarildo Nikolli ka deklaruar se me Leonard Luzin ja njohur në Burg në Itali. Ky shtetas i ka dhënë porosin Nikollit për vrasjen e Ervis Matodashaj dhe Enes Hajrullaj, kundrejt pagesës 250.000 euro për secilin. Për kryerjen e këtyre vrasjeve, Amarildo Nikolli do të ndihmohet nga dy lidhjet e Leonard Luzit, shtetasit Erion Zeino dhe Muharrem Koroveshi. Por interesante në rrëfimin e Nikollit është njeriu i veshur me mister që jeton në Dubai, i cili kërkonte me vendosmëri eliminimin e Sakatit. Por cili është ky personazh? Dhe cila ishte pengesa që i kishte krijuar Hajrullah? Dhe pse ai kishte gjetur Leonard Luzin për ta quajtur të mbyllur këtë punë? Nga hetimet rezulton se financimi për vrasjen e Ines Hajrullah do të kryhej nga një shtetas nga Vlora me qendrim në Dubai. Arsyeja për vrasjen e këtyre shtetasve ka qenë marrja e kontrollit të lërave të fatit, si dhe për hakmarrje, pasi kishin vrarë nipin. Pra, si shikohet, Ines Hajrullah ishte futur dhe po zhvillonte aktivitetin e paligjshëm të lërave të fatit në qytetin e Vlorës. Regi i cili kishte rëndësi me interesat e konkurrentëve të tij, por edhe me disa ngjarje të mëhershme kriminale, ku ai del se ishte i përfshirë. Ose kur rivalet e ti mendoni se a i kishte gisht. Por për t'ju këthyre dhe njëherë personit të Amarildo Nikollit, dhe për tetuar se sa të besueshëm ishte thonit e ti kundrejt personave të tjerë të përfshirë në planin për ekzekutimin e Ines Hajrullah dhe miku të tjerë Ervis Matodashaj, grupit e tues, ju desh fillimisht të merrte disa konfirmime, që lidheshin me armën e krimit, por dhe me gjurmët e ti të gishtrimve.
në lidhje me armën e sekuestruar tip Beretta. Ajo del se është një nga shumë armët e vjedhura në dyqan armësh në Maqedoninë e Veriut, më datë 22 nëntor 2017 në këtë shtet. Po kështu nga aktimi përgjigjes së Interpol Roma, konfirmohet se gjurmët e gishtrinjve i përkasin shtetasit të regjistruar në Itali Amarildo Nicoli Gjanej, i datë lindjes 23 shkurt 1988. Sipas grupit hetues dhe rrëfimeve të vetë Amarildo Nicolit, ishte pikërisht jeta në Itali dhe aktiviteti kriminal që ai kishte ushtruar në këtë vend, që e kishin vendosur të riu në udhkryq. Por, edhe në kushtet e mbjetesës pas daljes nga pridhimi i gjatë i liris, u ishte dënuar për shpërndarje të lëndëve narkotike. Kthimi në Shqipëri në fillim të vitit 2023 me bashkëshorten e kishte gjetur pa të ardhura dhe përpasoi në nevojën për para. Momenti kur nëndim ai thërret kujtesën dhe mikun e tij të kohës së burgjeve në Itali, që nuk ishte askush tjetër përveç se Leonard Gluzi. Unë kam banuar me qira në rrugën Don Bosco në Tiranë. Në këtë banesë unë kam jetuar me shtetasen GN nga janari deri në muajin majt vitit 2023 dhe më pas jam larguar në Spanjë. Para se të kthesha në Shqipëri, unë kam jetuar në Itali nga vitit 2003 deri në vitin 2022, ku edhe kam kryer 9 vite burg për shpërndarje të lëndëve narkotike. Për shkak të gjendjes ekonomike, pasi isha pa punë dhe nuk isha asnjë mjet tjetër jetese, unë kërkova ty në kontakt me shtetasin Leonard Zeino, të cilin e kisha njohur gjatë kohës së qëndrimit në burg në Prato të Italisë, ku Leonardi vuante dënimin për tentativë vrasje. Dhe duket se Leonardi ju përgjigj thirrjes për punë të mikut të vjetër. Por Amarit do thotë se nuk e dinte që ai që dikur ishte bashkëvojtë i tij do t'i jepte një punë me më shumë leverdi se çfarë ai kishte menduar. Një vrasje të dyfisht, për të cilët ai do të paguajë shumë mirë dhe do të mbyllte njëkohësisht shumë probleme ekonomike. Kur ishim në burg, Leonardi më tregoi se në Shqipëri kishin vrarë vllajin dhe nipin, por për shkak se nena transferua në një burg tjetër, unë i humba lidhjet me të. Kur erdha nga Spanja, Nardi më kontaktoi dhe më la një takim te një lokal në Tiranë. Ai erdhi vetëm aty dhe gjatë bisedës unë i kërkova ndihmë, gjithmonë me mendimin për shitje lëndësh narkotike. Por Leonardi më tha nëse mund të kryeja një punë tjetër me më shumë lekë. Kjo punë ishte të ndiqja një person në Vlorë dhe ta vrisja. Ai më tha se objektiva do të ishin dy persona, të njohur me Novkon Sakati dhe Qorri. Nardi më tha se të gjitha punët do t'i bëja vetë dhe pas realizimit të vrasjes do të largohesha me ndihmën e dy personave. Gjatë dëshmisë së tij Amarildo Nicoli, Rafael Senardi i dha edhe karakteristikat e dy personave që do të qëllonte. U për njërin prej tyre, Qorrin, ishte mundur të siguronte edhe një foto të shkputur nga kamerat e sigurisë e një lokali në qytet. Gjatë njërës prej bisedave, Nardi më dha dhe një foto të personit me Novkon Qorri, që për nga cilësia ishte e dobët pasi ishte marrë nga kamerat e sigurisë të një lokali. Nardi më tha se mund të dalosh kollaj pasi Qorri ka sytë si ping pong, dërsa Ini kishte njërën këmbë të këputur. Nardi më tha po kështu se arsyeja që po kërkonte me kaq ngul mbrasjen e këtyre dy njerëzve ishte për biznes dhe hasmëri, ndërsa pagesa do t'jepe nga një person që ishte në Dubai, por që emri nuk ma tha, por që duke vrarë këta dy persona ta do merrnin në kontroll Vlorën dhe njëkohësisht bastet dhe gjop vënjen. Pasi rënë në ujdi për pagesën dhe kohën kur duhet të krye krimi, Amarildo dhe Leonardi u takuan edhe disa herë të tjera me njëri tjetrin. Kjo për të vendosur edhe për detajet të tjera që lidheshin me qëndrimin e tij në Vlorë dhe mënyrën se si duhet të vepronte gjatë lëvizjeve në këtë qytet, ku Nardi do t'i paguante edhe shpenzimet ditore. Dhe për këtë arsye ky fundit, i dha si ka parë fillimisht një shumë prej 5.000 euro. Unë e pranova këtë gjë, jo thjesht për të vrarë këta persona, por për shkak të kushteve ekonomike me mendimin ta shtyja sa ta shtyja atë gjë që Nardi më kërkonte. Pasi dolëm nga lokali, ne shkuam te shtëpia e Leonardit, pranë zogut të zi, ku ai më dha poshtë pallatit 5.000 euro. Nga aty, unë shkova në Vlorë për të kryer krimin sipas porosisë që kisha marrë, ku kam ndëjtur në një shtëpi të marrë me qira në zonën e Lungomares. Amarildo Nicoli tha Matej se arsyeja përse zgjodhën që banesën me qira ta merrnin pikërisht në zonën e Lungomares kishte të bënte me faktin se aty banonin edhe lëvizin edhe dy personat që ishin objekt tani e tutje ishën njësër së tyre. Unë në këtë apartament qëndrova me bashkëshorten time, ndërsa Nardi më kishte thënë se në këtë zonë Lungomare të 7 palatet, lëviznin dhe pinin kafen dhe personat që duhet të vrisja. Unë në Vlorë shkova që në muajin qershor, vetëm një javë pas isha takuar në Tiranë me Nardin. Ndërsa një ditë ai erdhi në apartamentin ku unë po qëndroja në Vlorë me dy persona të cilët ai i quante Biondi dhe Fshatari. Këta persona u identifikuan në vazhdim nga Amarilto si Erion Zeino, i njohur me Novkën Biondi,
që ishte kushëri me Nardin. Ndërsa fshatarit, ai thotë se nuk mundit t'ia mësoj asnjëherë emrin. Erioni do siguronte armët si dhe makinat të cilat ishin në Vlorë. Gjatë kësaj kohe Biondi dhe fshatari mësollën në banesë dy pistoleta të tipit Beretta, ku njëra prej tyre ishte me silenciator. Nga bisedat kuptova që baza e armëve ishte në Vlorë. Gjatë kësaj kohe Nardi më bleu në Tiranë dhe një iPhone. Armët her pas here unë i merja me vete kur dilja në qytet. Unë zakonisht dilja vetë për t'i kërkuar shënjestrat, ndërsa vetëm një herë më ka çuar Biondi për të parë vendet se ku rinin këta persona. Amarildo tha më tej se nuk ju deshun kohë dhe Xhiro për t'i pikasur dy objektivat e tij. Jo, edhe në bazë të informacioneve dhe fotos që kishte dhënë Nardi. U fillimisht ai thotë se gjeti qorin dhe më pas sakatin. Fillimisht unë arrita të gjej qorin dhe më pas sakatin. Qori kishte në qaf një tatuazh në formë kryqi, kurse sakati kishte probleme në ecje. Unë i pash shpesh ata të lëviznin veç e veç. Nardi dhe Biondi më mernin shpesh në telefon nëse i kisha parë këta dy persona. Unë i thosha që po, por nuk mund të afrohem pas janë gjithmonë në shoqërinë e personave të tjerë. Por sa vinte gjithmonë më shumë, presioni po rritej tek ai. Nardi dhe të tjetë e kishin humbur durimin. Dhe gjithmonë më tepër po i kërkonin Amarildos ta mbyllte punën me dojë mos. Ata më thoshin gjithmonë më shpesh, bëje, bëje, por unë justifikohesha. Biondi dhe fshatari më sillnin vazhdimisht çdo ditë nga 100 deri në 200 mijë lekë dhe më pas prisnin telefonata nga unë. Me Biondin flisja në WhatsApp, ndërsa me të tjerët nëpërmjet aplikacionit Signal. Nardi më shkruante gjithmonë me pseudonimin Daku dhe Daku 123, ndërsa Biondi me emërtimet B dhe Kusho, kurse fshatari me nofkën që kishte. Por grupet kishin dyshimet e veta se mund të ishin dekonspiruar. Për këtë arsye, ata vendosën të të rriqen nga terreni dhe survejimi për disa ditë, duke u zhvendosur në qytetin e Shëngjinit, në bazën e financierit në Dubai. Nardi më tha të shkoja në Shëngjin në shtëpinë që sipas tij përkiste personit nga Dubai dhe që kishte financuar vrasjet e Sakatit dhe Qorrit. Disa ditë më pas, Nardi më mori në telefon dhe më tha të kthesha në Vlorë dhe të vazhdoja punën pasi kishin marrë informacion që personat që ata kishin objektiv për të vrarë nuk dinin asgjë. Gjatë kësaj kohe plani ndryshoi. Pasi kthehen personat, nuk do t'i gjeja unë, por Biondi dhe fshatari. Në këtë situatë unë u gjenda në siklet, pasi ata do të tregonin vendin dhe unë duhet i vrisja, gjë që nuk doja ta bëja. Për këtë arsye unë i shkruaj Nardit që më duhet t'iki në Spanjë, por ai më tha që mos u mërzit se edhe 2 ditë dhe do ta kryejmë se s'bën këtë punë. Jemi kthyer live në emisionin në Shënjestër. Eni, përse e duan midiskusht të kokën e Ines Hajrullah? Çfarë është ky personazh shumë i përfolur, po ndërkohë asnjëherë i arrestuar për krime të rënda, ndërkohë që i vën shpeshherë në shënjestër të grupeve kriminale? Duket qartë, Klodi, që lufta për territor në qarkun e Vlorës, një qark problematik sa i takon ngjarjeve kriminale ndër vite, megjithse kemi padur një lloj qetësie, po themi, deri diku kohët e fundit. Kjo dosje hetimore që ju qesi që u prish në rastin e Gzim Sinomataj me snajper, një ngjarje shumë e rëndë, një ngjarje e cila rrëzoi gjithë perceptimin, sepse mjafton një ngjarje e tillë që të rrëzojë një perceptim sikur ka qetësi në qytet. Por lidhur me këtë dosje hetimore, duket qartë paktën që kemi të bëjmë një luftë të ashpër për territor. Megjithse nga bashkëpunëtori i drejtësisë, sepse Amarildo Nikolli tashmë ka pranuar që të bashkëpunojë me autoritetet, dhe si pas informacionave që unë kam, a i ka dhënë detajet e vleshme edhe për ngjarje tjera shumë të rënda në Shqipëri që ka ndodhë kohët e fundit, pikërisht për shkak të këti networku që a i kështë kryuar me grupet kriminale. Unë realisht, mbi bazën e dosjes i dimore, e shikoj Amarildo Nikolli një person i cili është një viktim këtë rast, dhe kjo lidhet edhe me shumë dosjet e tjera të ngjashme e dimore ku kemi të bëjmë vrasje me pagesë. Individ cilët në të kuptimin që individ cilët janë në vështirësi ekonomike, individ me të shkuar kriminale, të cilët nuk kanë çfarë të bëjnë më, po themi, pra duke u nisur nga e shkuara e këtij bashkëpunëtori drejtësisë, vite të vështira në burgjet e Italisë, një emigracion në disa shtete të tjera i pasuksesshëm, dhe që papritur kërkon që të shpërndaj lëndë narkotike, por grupet kriminale i thonë jo, na duhesh për një punë akoma më të madhe. Duke e joshur me shuma kaq të mëdha parash, pra 250 mijë euro për një person, sepse sipas premtimeve dhe deklarimeve të tij ai do të merrte 500 mijë euro në rast se do të realizonte të dyja vrasjet. Qoftë pra gjysmë milioni euro për të vrarë dy persona. Qoftë vrasjen e Ines Hajrullës, qoftë edhe të mikut të tij
Ervis Matodashaj. Dhe në këtë lloj prizmi, duke shkuar pra që një individ i tillë në gjendje vështirë ekonomike, duke joshu fillimisht me një shumë prej 5.000 eurosh, më pas duke i dhënë edhe shuma në mënyrë periodike për shpenzime ditore, duke i siguruar kushtet, banesën, etj. Me radhë, me gjithë bashkëshorten e tij, etj. Me radhë. Dhe në këtë koncept unë shikoj si viktim. Pse dështoi Amarildo Nikolli? Se kjo është pyetja e radhës. Shkoi të kryente një krim, shumë para të hedhura nga një person i cili fshihet në Dubai, konsiderohet bosi narkotrafikut atje, edhe pse nuk ka një emër të identifikuar në dosjen hetimore, por duket se hetuesit janë drejt të identifikimit të tij. Pse dështoi Amarildo Nikolli? Në bazë të dosjes hetimore, një i ri i cili nuk kishte lidhje me qytetin e Vlorës, ai kishte jetuar jashtë vendit, pak kohë edhe në Tiranë, në banesë me qira, dhe një individ që merret të çohet në një vend për të kryer një vrasje as më tepër, duke patur parasysh që në shënjesën e tij do të ishin dy personazhe jo dosido, dy personazhe të cilët kanë patur frikë për jetën e tyre, personazhe që ruajnë, që lëvizin në mënyrë të kontrolluar me automjete të blinduara që zonën e tyre, pra dhe dalim tek lufta për territore, kanë të survejuar me kamera dhe ndoshta operacioni fijet në këtë rast për këto individ edhe ka çeduar dhe unë mendoj që ai ka dështuar për shkak të mosnjohjes pikërisht të zonës, të territorit, të rrugëve etj. Me radhë, megjithse sipas dosjes hetimore ai do të ndihmohej nga dy persona të tjerë për të kryer atentatin dhe sipas informacioneve që kam unë, pikërisht lëvizjet e tij, ai ka rënë sy edhe në ka rënë sy pra të personave që të cilët do të ekzekutonte dhe kishte marrë porosin, ku sipas informacioneve që unë kam disponuar, pra qoftë Ines Harirulla, por edhe miku i tij, kam patur një informacion dhe këtë informacion e kanë ndarë dhe me autoritetet për këtë një person të dyshuar i cili kishte mbërritur në Vlorë për t'i kryer atyre atentat. Zoti Bejko, ju keni jetuar për vite me radhë grupet kriminale, keni qenë prokuror për vite me radhë në qytetin e Durrësit, një qytet problematik dhe ju e dini, po aq sa edhe ne që qytetet që kanë portë si Durrësi, Vlora etj. Me radhë janë qytete që kanë kriminalitet të lartë. A mund të më thoni si funksionojnë grupet kriminale në këto qytete? Pse janë kaq agresiv? Pse janë kaq të fuqishëm? Dhe cila është kjo arsye kaq e madhe ose ky aktivitet kaq i rëndësishëm që i përplas kaq fort këto grupe? Po kjo është e thjeshtë, Diana. Gjitha rastet janë ato që quhen interesa monetar dhe interesat për tregje, siç u shpreh edhe gazetari më parë. Historikisht qytetet port kanë qenë gjithnjë qytetet në cilat janë zhvilluar aktivitete të jashtëligjshme, për shembull në kohë të mëparshme bëj një kontraband, siç mund të themi, me artikuj të ndryshëm. Më pas, pastaj duke hyrë në mes interesat të tjerë dhe një fitim i madh dhe i shpejt, si që ishte i për shembull trafiku i qënjeve njerëzore, më pas trafiku i lëndëve të ndryshme, vetë të interesa son një përplasje dhe një fuqizim të këtyre grupeve kriminale, të cilat më pas pasaj u materializua në format të tila. Vetëm këto interesat të tila të fuqishme, pra të të ardhura mund të kryojnë dhe mund të organizojnë vrasjet të një kategorie të tila, jo vetëm kjo që ne kemi objekte emisionit, po edhe të tjera që ka ndohë në qytetin e Durrësit, në qytetin e Tiranës, pasi vetë faktis që thatë ju janë qytetet të tila ose rrethe që lagen nga deti, këto janë komplekse pasi nuk përfshin vetëm interesat e banorve, për shumë në rasti konkret të Vlorës, por edhe interesat të grupeve të ndryshme, kriminale, të rretheve. Për shumë, historikisht, me statistika, Vlora ka qenë një nga rrethet që ka patur kriminalitetin më të lartë për 10.000 banor, ka qenë një statistikë. Ka patur më shumë kriminalitet se sa Tirana, që ka banor më shumë, ka më pak banor se sa Elbasani, ta marim si rreth, më pak se sa Korça, më pak se sa Fieri, dofta diku sa Shkodra, por kriminalitet ka më shumë se sa këto rrethe. Pra, është e para Tirana, më falë, vjen Durrësi dhe pasaj vjen Vlora për kriminalitet. Cilat janë specifikat? Përse ka kriminalitet kaq të lartë? Është vetëm droga apo hyn edhe faktorë të tjerë si që janë pronat, interesat në bregdetë të tjera me radhë? Këto janë gjërat të cilat lidhen më pas, duke qënë se është edhe një rreth i lakmuar, rreth i bukur, ka një shtrirje të tillë, detyrimisht këto interesa
kërkon që edhe të zhvendosen në prona. Nuk është një aktivitet kriminal i cili pastaj kryhet vetëm nga grupet kriminale, sepse statistikat tona kanë patur për objekt edhe një veprimtari të kundërligjshme të kryer nga punonjësit e shtetit në detyrë në formën e shpërdorimit të detyrës, pasi këto interesa duke qenë se janë të forta nga njerëz që kanë pushtet, edhe pushtet themi politik në një farë ndikimi që kanë patur, to kanë detyruar që punonjës të ndryshëm të shtetit të bëjnë këto shkelje për të cilat janë regjistruar dhe procedime, janë marrë dhe personat të pandehur, konkretisht për pronat, sepse këto pasuri është nevojshme që të pastrohen, po themi, dhe duhet të investohen diku, sepse nuk mund të qarkullojnë vazhdimisht dhe nuk mund të mbahen në formë cash, po themi, në dyshek, si ishte e shpreha. Dhe mënyra më e mirë për të pastruar këto është duke bërë blerje. Ju jeni në dieni që prokuroria dhe policia ka nisur disa procedime në fushën e pastrimit të produkteve të veprës penale, por edhe të hetimit pasuror. Por që asnjëherë nuk kanë shkuar deri në fund, dhe ju e dini që shumë hetime kanë ngecur për shkak të kompleksitetit që ka pastrimi i parave. Po s'dua të ndalem specifikisht aty. Ajo çfarë mendoj që kanë shkuar, nuk dua të kundërshtoj. Nuk është e lehtë që nuk është e lehtë të jetosh, më kupton, sepse këto janë veprat më të vështira për të jetuar sot, sidomos pastrimi i parave, sepse shtrihet gjatë në kohë, siç e përmenda, përfshin edhe punonjës të administratës shtetërore, të cilët bëjnë veprimtari të kundërligjshme dhe mbulojnë këto gjurmë të krimit dhe është shumë e vështirë më pas të zbulosh. Patjetër, pastrimin e parave dhe sepse ata ndryhojnë me falsifikim, me abuzim detyrë. Beko, ju e ndoqët dokumentarin, ne jemi ndalur tek një atentat, i cili për fatë mirë nuk është realizuar për shkak se personi cili kështë e marë përsi për ta kryen të krimin, është arestuar nga forcat e policisë, po hetimet më pas kanë dhier shumë detajet reja, një pages shumë e majme që do t'jepe për kokën e gjithsesilit atyre personave që do të ekzekutohesh nga ana tjetër, një urdhër që vinte nga Dubai. Në fakt, të gjithë grupet kështu funksionojnë, që dikush është financuesi, dikush tjetër është ekzekutori, ka vetëm një motiv, apo ndërturen her pasere motivet të ndryshme, si funksionon? Klodiana, nuk besoj që ka një ligj ose një regulore si që funksionojnë organet e drejtësisë. Po ka disa specifike. Por që mendoj, këta janë të organizuar dhe funksionojnë në formë të tillë. Mendoj që ndikon shumë ajo pozita e liderit të grupit dhe mënyra se si ky grup është i organizuar dhe funksionon. Në rastin konkret, si pas të dhonave që ju keni urdhë ka ardhur nga Dubai dhe rezulton që urdhëruesi ndohet aty. Pra kjo të regon pamundësinë e ti që të angazhohet vetë këtu. Pasi në shumë raste kur kanë qenë këtu, po themi, detyrat kanë qenë më të thjeshta dhe janë realizuar më mirë. Në rastin konkret, është gjetur një person i tillë që ndofta nuk ka qenë shumë adapt, ai e ka marrë për shumë arsye dhe pastaj ka ngjecur. Por që kjo është një ndër format që funksionon ky sistem. Pra që interesat mes grupeve ndërthuren dhe pajtohet një vrasës me pagesë, se kemi parë shpesh që dërgohen vrasës nga Shkodra në Vlore, nga Vlora në Elbasan, nga Elbasani në Durrës e tjera me radha, po në Shkodër. Është specifik, çdo rreth, në përgjithësi ka patur një specifik të vetë. Flasim për Vlorën. Në përgjithësi Vlora ka qenë një rreth që këto ngjarje kriminale kanë qenë ngjarje që kanë qenë të bujshme në krime masive, pra krime barbare. Përveç objektivit, derisa regjia të na rregulloj mikrofoni, po shkojmë tek Eni Ferati. Është e kuptueshme në një transmetim live, zoti Beko, mos u shqetëso. Ferati, atëherë, duhet të ndalemi pak tek Amarildo Nikolli, është personi i cili është arrestuar në fshehtësi të plotë, Prokuroria e Vlorës e transferoi dosje në Prokurorinë e Posaçme, edhe kur u bë goditja pra e këtij grupi kriminal, edhe pse është i arrestuar vetëm një person, u mbajt një sekret të plotë. Ka detaje të tjera që ne nuk i dim, ka krime të tjera për cilat ai ka rrëfyer, do të ketë goditje të tjera, çfarë thon burimet për këtë? Unë mund t'ju them që Amarildo Nikolli, pikërisht për shkak të këtyre kontakteve me këto personazhe, po themi, që sipas dosjes së dimore fillimisht të prokurorisë dhe policisë Vlorës, më tej të prokurorisë së posaçme SPAK-ut, etiketohen edhe në bazë të skedarëve të policisë si një grup i strukturuar kriminal në qytetin e Vlorës, i cili
pohetohet për organizim të paligjshëm të lojrave të fatit, për ngjarje apo tendenca në krimet kundër jetës dhe personit, por edhe në aktivitete të tjera. Duhet kemi parasysh që nga një analizë që është bërë nga policia e shtetit, rezultojnë që kemi dy grupe vrasësish me pagesë në Shqipëri, vrasës që kryesisht janë të rekrutuar, stërvitur nga grupet kriminale pikërisht për këtë qëllim, që nuk është rasti i Amarildo Nikollit, dhe kemi grupe dhe kemi një tipologji tjetër të vrasësve me pagesë, të cilët punojnë për shumë grupe kriminale. Dhe në këtë prizëm pra, të shikohet person që kontaktohet dhe pajtohet përdoret nga disa grupe kriminale për të arritur qëllimin. Pikërisht, edhe qëllimi i grupit detimor është shikojë nëse Amarildo Nikolli, gjatë kohës që ka shëndruar në Shqipëri, ndoshta edhe jashtë vendit, është përdorur apo jo nga grupe të tjera kriminale. Po ka pasur pretendime nga njëri prej personave të arrestuar që Amarildo Nikolli është përdorues i lëndëve narkotike, për këtë arsye është i pabesueshëm në deklarimet që ka dhënë. Mendoni që prokuroria, se këtu diskutimi më i madh në fakt nuk është për ndihmësit apo personat antarët e thjeshtë të grupit, gjithë diskutimi është për financuesit, urdhëruesit e tjerë me radhë. Mendoni që Amarildo Nikolli apo ka detajet të tjera që kanë shoqëruar dëshminë e tij për shkuar deri tek niveli më i lartë? Në dosjen e dimore janë kryer disa veprime me drejt, besoj, të organit procedural, organit akuzës, duke verifikuar thënjet e Amarildo Nikollit. Janë dërguar letër porosie në shtetin italian, ku janë marrë dhëna që ai vërtet ka shëndruar në burg pikërisht me Leonard Luzin, ku është njohur, nga i cili ka marrë porosinë. Është kryer sistemi TIMS, ku të gjitha deklarimet e tij përputhen. Për shembull, me interes është fakti që është verifikuar dhe nga kamerat e sigurisë. Amarildo Nikolli, pikërisht për shkak të tipologjisë dhe personazheve që kishte marrë porosi për të vrarë, të cilët do të dyshonin për një person të çuditshëm që do të lëviste në zonën e tyre, është porositur që të mbajë këmish me mëngë të gjata, sepse Amarildo Nikolli ka disa tatuazhe. Tatuazhe, po, që ishte lehtësisht i identifikueshëm. Në krahun e tij të djathtë mos ka boj, është porositur që të mbajë kapele për të mos rënë pikërisht në sy, dhe gjitha këto janë verifikuar me anë të kamerave të sigurisë, të cilat janë administruar që në momentet e para të grupit hetimor. Edhe arrestimi i tij që ka ndodhur pikërisht në zonën e ujit ftohtë gushtin e vitit të kaluar, një ngjarje në fakt që u trumpetua me shumë bujë dhe rezultoi që të ishte e tillë, sepse po mos ndërhynin forcat e policisë Vlorës, u thirrën në fakt edhe për shkak se kishte informacione që kemi të bëjmë me një individ me rrezikshmëri të lartë, u kërkuan forca ndihmë nga Tirana, ka qenë njësia fast që ka bërë arrestimin e Amarildo Nikollit. Dhe duke patur parasysh të gjithë këto element, patjetër që unë nuk e di nëse do të shkojmë deri tek porositi si i vërtet. Çfarë ndodh? Vitet e fundit dosje të ngjashme hetimore, për shembull si vrasja e Bahar Sofis apo dhe në operacionin Plumbi i Art, kemi parë që vrasit me pagesë kryen apo merren porositë në disa duar dhe nuk shkohet asnjëherë tek porositësi i parë. Në rastin e Bahar Sofis po themi që nuk është zbuluar porositësi kryesor. Në rastin e Plumbit të Ardh gjithashtu kemi disa ngjarje të cilat po hetohen dhe po gjykohen persona të cilët realisht nuk dihet se kush është porositësi i vërtet, sepse kalon në disa dorë dhe kjo është nuk është rastësore, është e qëllimshme. Pikërisht që edhe në rast se kapet autori, të mos shkohet në personin kryesor i cili jep porosinë edhe kur jemi te këto shifra kaq larta. Pyesim Bekon për shkak të hetimeve që ka kryer. Vërtet ka disa shtresëzime në grupin kriminal që mes ekzekutorit dhe urdhëruesit apo financuesit mos ketë fare njohje, që ajt mos ketë mundësinë të rrëfej për autoritetet emrin e tij, pra janë bërë kaq sofistikuara grupet? Siç do të vazhdoj fjalinë parë para se të pitet mikrofoni, pra varet është një është kapaciteti dhe gjendja në të cilën ndodhet grupi në momentin që kërkon një shërbim të tillë. Të kthehemi përsëri tek rasti, pra drejtuesi ndodhet në Dubai, tregon që nuk janë mundësitë reale që grupi të organizohet vetë, sepse grupi ka marrë një goditje. Në rast se drejtuesi është në Dubai, tregon që edhe pjesëtarët e tjerë duhet të jenë larguar ose duhet të kenë frikë. Dhe vetëm një mënyrë si mund të zgjidhet kjo është duke pajtuar një person në ato rrethana që i shfaqur. Ka patur tjera raste, për shembull është treguar që një familje e caktuar shërbente vetëm si vrasës me pagesë jashtë Shqipërisë. Kontraktoi drejtuesi ose po them gjyshi, i cili organizonte fëmijët dhe nëprit. Ju e dini për shembull që këtu janë kapur vrasës me pagesë nga Kosova. Rasti i fundit është arrestimi i shtetasit portugez i cili bëri një vrasje
Në Shëngjin, është rasti i ish antarit të forcave speciale greke i cili bëri një vrasje pranë spitalit në Tereza, më duket. Pra, ka një kompleksitet dhe gjithçka është në atë kapacitet që ka vetë grupi për të organizuar vrasje. Në përgjithësi organizojnë vetë, por nuk besoj që kemi një ndarje hierarkike të tillë që nuk njihen, sepse është absurde. Gjikoj. Shkojmë në pak minuta publicitet e kthehemi në pjesën e dytë të emisionit në Shënjestër. Çfarë komunikuan personazhi me Novkën Daku, Daku 123, Biondi dhe Fshatari me njëri tjetrin në lidhje me atentatin e dështuar ndaj Ines Hajrullës? Ndjekim pjesën e dytë të dokumentarit. Por me sa duket, Amarildo nuk ishte i vendosur për ta kryer tashmë punën deri në fund. Dhe këtë, e kanë kuptuar edhe personat që e kanë paguar për të larë sapet me dy rivalet e tyre në qytet. Ndaj, ai filloi të bëj lojra, të cilat, siç ai thot, nisën ta beznisin Nardin. Nardi u bezdis shumë nga këto mesazhe, sa më tha dil dhe shikola i mroçunat, por pasi u ndola u kapa nga policia. Të bisedo konfirmuan edhe nga akt ekspertimi që ju bë telefonit të Amarildo Nikollit, pasi ai u arrestua nga policia. Nga ku doli, se u dhejsi i ti në këtë mision për të vrarë Sakatin dhe Qorin, ishte Leonard Luzi, i cili si shtam, mban të pseudonimin Daku dhe Daku 123, i cili, pasi i e porosia Amarildos për vrasjen, e këshillon të mbajveshur këmish me mëngë të gjata si dhe kapele. Po kështu, si pas grupit e tues Del Qar, edhe roli Erion Zeinos dhe Muharrem Koroveshit, nga ku verifikuan edhe lidhjet shoqërore të Ines Hajrulla dhe Ervis Matodashaj me njëri tjetrin. Por, edhe aktiviteti i tyre kriminal në qytetin e Vlorës. Ines Hajrulla i datëlindjes 1992, lindur dhe banues në Vlorë, dhe Ervis Matodasha i datëlindjes 1983, lindur dhe banues po në këtë qytet, kanë lidhje shoqërore të hershme me njëri tjetrin. Hajrulla që njehet edhe me pseudonimin Ini Cones dhe pas vitit 2017 ku mbeti plagosur edhe me pseudonimin Sakati dhe Matodasha me pseudonimin Coke Qori njihen po kështu si të përfshirë në aktivitet kriminal, ku konkretisht disponohen të dhëna sa ata operojnë në formën e një grupi kriminal në qytetin e Vlorës, me tendencat vrasje me paramendim, trafikim të lëndve narkotike, si dhe organizim të palejuar të lorave të fatit, ku nga të dhënat rezulton se Hajrulla është në rolin e drejtuesit të grupit kriminal, ndërsa Matodashaj në atë të antarit të grupit. E gjithë sherri përbastet me sa duket ka nisur në vitin 2023, ku Hajrulla besohet se ka prishur balancat në tregun e lojrave të palishme të fatit në qytetin e Vlorës. Çka duket? Se mund këtë lënë të zemruar keqa zidika. Nga të dhënat e marra në rrugë operative në periudhën e muajt mars 2023, këta shtetas kanë filluar të kryen aktivitetin kriminal të organizimit të lorave të fatit, konkretisht ato të basteve sportive në qytetin e Vlorës, çka përputhet edhe me deklarimin e shtetasit Amarildo Nikolli, që një nga arsyet e vrasjes ishte marrja në kontroll e lorave të fatit në këtë qytet. Po kështu u vërtetua edhe thënia e Amarildo Nikollit që Leonardi e donte të vdekur me ato dashaj, apo njohur ndryshe si Qorri, pasi ky i fundi del se është i përfshirë në plagosin e vëllait të tyre 10 vite më parë, dhe se ishte mirë që vrasjen e tij ta bënte pa imbuluar fytyrën, pasi ai ruhej edhe më shumë se vetë Sakati, në këtë rast Ines Hajrulla. Po kështu rezulton se më datë 22 mars 2013, personat të paidentifikuar kanë qëlluar me armë zjarri në shtetasin Erik Gerzeino, i datë lindjes 1989, lindur në Vlorë, i cili mbeti plagosur rënd në mjetin e ti tip Focus. Në lidhje me këtë ngjarje në atë kohë u bë arrestimi i tre shtetasve të shpallur në kërkim, midis tyre dhe Ervis Matodashaj. Më pas është e rezulton se është pushuar, çka përputhet me deklarimin e dhënë nga Amarildo Nikolli se vrasja e Matodashaj do të bëhej për hakmarrje. Pasi Rigert Zeno rezulton se ka qenë i plagosur dhe njëri nga autorët të Ervis Matodashaj, Leonardi kishte porositur Amarildon që vrasjen e Qorrit ta bënte pa mbuluar fytyrën. Kjo për arsye se ai fshihej më shumë dhe ishte i pakapshëm, dhe atë të Sakatit i maskuar me kapele, pasi ky fundit lëviste më shumë. Po kështu, u vërtetua edhe njohja në burgun e Pratos në Itali, midis Amarildo Nikollit dhe Leonard Luzi, që figuroni se kishin ndarë të njëjtin korridor burgu. Ndërsa Nardi i kërkonte nëpërmjet mesazheve Amarildo Nikollit të mulonte tatuazhet që i dukeshin në duar dhe krah.
Më datë 1 tetor 2023, zyra Interforca në Itali, kthen përgjigje se Amarildo Gjanej dhe Leonard Luzi kanë qenë në të njëjtin institucion vajtje dënimi, atë të Pratos në periudhën kohore 2015-2018. Po kështu Amarildo thotë se është këshilluar nga Leonardi që të vesh këmishme më të gjata, pasi ai kishte tatuazhe në nën krah, para krah dhe në pjesën e sipërme të pëllëmbës së dorës. Fakt ky që përputhet edhe nga kqyrja e pjesëve të jashtme të Amarildo Nikollit. Por nga zbardhja e bisedave të kryera në numrin gjerman të telefonit që Amarildo mbante dhe komunikimeve që ai kishte me Leonardin, ky fundit është interesuar për të kryer edhe një vrasje në Lezhë. Por këtë vrasje ai donte ta bënte pasi të mbyllte punën me Sakatin dhe Qorrin në Vlorë. Gjë që nuk u bë mundur. Përsisoi edhe vrasja në Lezhë mbeti vetëm në tentativë. Pasi Amarildo Nikolli të kryete vrasjen e Qorrit dhe Sakatit, atë duhet ta merrin me motorës e makinë fshatari, një person që Nikolli tregoi se ai kishte thënë që kishte bërë edhe një ngjarje tjetër ku kishte plagosur një person. Ku në komunikimet në aplikacionin Sinjal, Daku apo Daku 123, identifikuar si Leonard Luzi Zeno, i shkruan Amarildo se në muajin tetor kishte marrë porosi për të kryer një vrasje në qytetin e Lezhës. Ku ai do të merrte pjesë vet dhe ku shuma edhe këtë herë do të ishte 200 deri në 250.000 euro. Dhe porosinë kishte bërë sërish personi nga Dubai që kishte konflikte me drogën me viktimën e tij. Por pa shkuar te Lezha. Qëllimi ishte fillimisht të mbaronin punën me Qorrin dhe Sakatin në Vlorë. Por jo vetëm kaq. Por të shpartallonin të gjithë grupin e tyre. Dhe për këtë Leonardi i jep një sjarri që Amarildos. Ku dhe i tregon planin dhe se çfarë do të ndodhë në muajin shtator. Pasi të kenë larë duart me Ines Herullan dhe Ervis Matodashaj. Në një nga mesazhet Nardi i shkruan Amarildos në fund të shtatorit do bëjmë atë të madhe. Amarildo thotë se kjo bisedë ka të bëjë me ngjarjen që do të ndodhte në Vlorë. Pra pasi të realizojë vrasja e Qorrit dhe Sakati do të gjenin në lokal grupin që kishte mbetur dhe do t'i prisnin të gjithë. Po më datë 7 gusht 2023, Daku i shkruan Amarildos për Sakatin në të rrobave të shkojë. Edhe pse u kërkuan të merren në pyetje lidhur me motivet pse ishin në kërkim për të eliminuar Ines Halula dhe Ervis Matodashaj, rezulton se thill pas planit për t'u vrarë janë larguar nga Shqipëria. Gjë që u vërtetua edhe nga sistemi Teams. U njëri është larguar nga porti detari Sarandës dhe tjetri nga pika kufitare Hanit të Hotit në veri të vendit. Por ndërsa Amarildo Nikolli nuk mundi të identifikojë dot personin me nofkon fshatari, të gjë e bëri policia. Ky person rezultoi të jetë Muharrem Koroveshi, alias Muharrem Islami, apo Muharrem Iftaraj, banues edhe ky në Vlorë, i cili u arrestua me urdhër të SPAK në muajin shtator të vitit 2024 në kuadër të operacionit policor Trekëndshi. Njohja e Amarildo Nikollit me Erion Zeinon, i njohur me nofkun Bjondi, u vërtetua edhe nga pamjet filmike të një lokali, ku ata kishin qenë në shoqërinë e njëri tjetrit në Vlorë. Nga pamjet filmike të dokumentuara më datë 7 gusht 2023 në një lokal në Lungomare, rezulton se nga kqyrja derse në këtë datë, në këtë lokal shfaqet shtetasi Amarildo Nikolli, i cili shkon në një tavolinë ku ndodhen dy persona të tjerë. Më datë 7 gusht 2023 nga kamerat në lagjen Ujë Ftoht, konstatohet një automjet tip Toyota Yaris që futet në parkingun nën tokësor, nga ku dalin dy persona që shfaqen me shtetasin Amarildo Nikolli, nga ku del se pronari këtij mjeti është Erion Zeino, i njohur si Bjondi. Po nga hetimet rezulton se financuesi vrasjeve në Vlorë, që banon në Dubai dhe ka banesë në Shëngjin të Lezhës, nuk është bërë i mundur të identifikohet. Dëshmitë e Amarildo Nikollit u konfirmuan edhe nga thonjit e bashkëshortes së tij, e cila pohoi se Bjondi dhe fshatari vinin e takonin shpesh Amarildon dhe mbanin pistolet me vete. Ndërsa në komunikime Amarildo Nikolli mbante emërtimin Djalli. Leonard Luzi, Daku 123, porosit Amarildo Nikollin, djallin që të blej këmishë të madhe dhe të lëviz me motor elektrik. Edhe me atë me vedi, ja kthen djalli duke nënkuptuar pistoletën, djalli thot se personat janë terrorizuar sepse kishte parë sot, më datë 4 gusht 2023, djalli shkruan Dakut 123, atë vishem dhe të shoha të ndokund. Por në bisedat në vazhdim kuptohet që Leonard Luzi ka njohje të mira brenda policisë, të cilët kërkon t'i përdorë për të bërë kontroll personave që ata kanë në plan për të vrarë. Djalin shkruan, duhet të thrasim ata të zit, nënkupton policinë, për të bërë kontroll dhe duhet një person për të mbajtur çantën. Daku 123 i shkruan të pyes kushën. Në një moment Daku 123 e pyet djalin se çfarë po bën dhe ai thot me telefon në dorë. Avash, avash, i thot Daku 123. Djalli e pyet Daku 123, a keni ndonjë plan këndej? Ke ndonjë ide se këta janë trëm të gjithë, janë futa ti ku ndodhi me fshatarin?
që objekti atentatit janë dy vetë, kjo duket dhe në komunikimin e datës 5 gusht 2023, u djallje për Daku 123, kë, atë apo tjetrin. Daku 123 i përgjigjet, një duhet se zbën, shpejt aty e keni, do i bëj, përgjigjet djalli. Po në këtë biseda, në mënyrë të pashpeguar, dele dhe emri një personajit të rëndësishëm të krimit në qytetin e Shkodrës. Midis këtyre personave duket se ka pasur një dërgim foto nga djalli tek Daku 123, ku ky i fundit i thotë: "Ky ishte ai që thoshte në Shkodër dhe më pas është mesazhi Dorian." Dyshohet se ky emër është ai i personit Dorian Tuli, por nuk kuptohet pse nuk është përmendur ky emër. Daku 123 dhe djalli flasin për një punë tjetër. Dyshohet në Shëngjin ku edhe po shkoj keq jepen 15, por duhet të marrim lekët fillimisht. Do flasim bashkë për ta kry. Duket se i thotë djalli Dakut 123. Më datë 7 gusht 2023, Daku 123 interesohet se çfarë bëhet andej dhe a ka ndonjë lëvizje. Djalli e shkruan se nuk ka lëvizje dhe ngrej dyshime se mos kanë lëvizur. Po ai sa kati aty është, pyet Daku 123. Djalli e shkruan se shokun, as e kam pakun se po e pam. Por siç tashmë dihet, Inesa Irulla dhe miku i tij Elvis Matotashaj ja hodhën paqe tek të herë. Ndoshta të ndihmuar nga ata nga ndonjë informator që i kam bajtur në kontakt në lidhje me lëvizjet e dyshimta në qytetin e Vlorës, që kishin ardhur për të vizituar. Atentat, që për sakatin, do të ishte i tretin e radhë, pas ati i kumbeti plagosur rëndë në vitin 2017, ku dëmtuan në gjymtyr, dhe ati të vitin 2019, ku qëllua gjatë kohës si popin të kafe në një nga lokalet të në Lungomare. Por është kjo e vetë një ngjarje kriminale për të cilën Amarildo Nikoli ka zbërthyer, apo në vazhdim, do të mësojmë nga goja e tij, edhe për ngjarje të tjera të rënda që kanë ndodhur së fundi në Shqipëri. Jemi rikthyer live në pjesën e dytë të emisionit Në Shënjestër. Beko, më bëj një profil të vrasësve me pagesë. Çfarë janë këta personazhe? Po, ju e njohur vetë edhe në përgjithësi këta janë persona që janë të rinj në moshë. Të gjithë kanë qenë të dënuar fillimisht për vepra, për krimet të vogla ordinare, për vjedhje, për shere. Njerëz që e njohin jetën e burgut, njerëz që nuk besoj që janë të arsimuar, kanë një rreth shoqëror të tillë, që të gjithë konsumojnë lëndë narkotike. Kjo duhet të thonë që jo konsumojnë kuptimin që pra jo termi popullor që janë të droguar, janë të papërgjeshëm. Konsumojnë ajsa mund të kenë kontrol dhe ajsa u duhet, ka një interval që ta janë të qetë dhe edhe punojnë. Puna e tyre është kjo. Njerëz të cilët kanë do një impenim, nuk kanë përgjegjësi dhe mbi të gjitha e dinë që nesër dej do të apresin që mund të ndodhi dhe atyre kjo që i kanë bërë të tjere, por nuk kanë nuk tjetër. A fyhen letë kur janë përballë prokurorëve për të rëfyer krimet e tyre? Mendoj që është një aspekt psikologjik. Vjen një kohë që njerëzit vetë e kuptojnë që kanë mbaruar loja, të janë mbyllur dyert, për shembull në rastin e Dumanit. Jeni njohur dhe njihni shumë mirë si gazetar. Ai ka rrëfyer pothuajse të gjitha. Jo të gjitha, sepse një pjesë i mbajnë. Edhe ata kanë qenë konsumator lëndësh narkotike, grupi i tij të gjithë konsumonin, sepse është jeta e tillë. Rrëfimet pastaj varet, janë edhe emocionale. A mund të konsiderohet prov një rëfimi vetëm i personit që ka kryer vrasjen me pagesë, apo duhet shoqërohet proceduralisht me provat të tjera, hetimore, me veprimet të tjera? Absolutisht jo, sepse në gjitha këto raste, organi procedus, ju dini vetë shumë që kanë pasë rastet që kanë shkuar vetë, ato kanë deklaruar në polici që jemi vrasës dhe nuk i kanë besuar. Është i rasti vrasëve në pagesi Julian Sinana, që shkoj dhe nuk e beson të njeri. Por që gjithë një organi procedus ka për detyrë që të bëj veprimin e parë verifikimin e thonjeve, të shkojt në ato vende dhe të shikojt vendi ku supozohet që ka ndodhur krimi. Më pas do të çelen dosjet në rast se janë dosjet në cilat janë pezulluara, do të shikohen, do të bëhen veprime të tjera pasaj dinamik deklarime gjurmë. Është një kompleksitet veprimesh i cili do të sjellë në besueshmërinë e personit. Sepse ka shumë raste që këta persona dëgjojnë biseda nëpër lokale dhe pastaj shfaqen sikur janë të tillë, por në fakt kanë njerëz që nuk kanë pas informacion fare dhe nuk kanë marrë pjesë aty.
Kështu që duhet të jesh çike kujdesshëm me këto raste mendoj. Si prokuror, por edhe të gjithë juristët në përgjithësi. Eni, financimi nga Dubai, mendon që spaku do të shkojë deri te ky personazh? Sepse po ta shikosh flitet edhe për një ngjarje tjetër që mendoj që mund të kryejë në lesh, është ky personazh real, është kaq i fuqishëm, pra ka dyshime rreth këtij personazhi, sepse në fakt ky është fokusi, financuesi, urdhëruesi, motivi. Fakt edhe ndosi hetimore, pra deri në këtë moment kemi një ekzekutor dhe tre ndihmës të tij. Tek financuesi unë besoj që janë elementet fillestar me shpresën për të shkuar deri tek financuesi. Flitet për një banesë në zonën e Shëngjinit ku kanë qëndruar për disa kohë edhe vetë Amarildo Nikolli me bashkëshortin e tij shëruar nga ndihmësit, nëpërmjet kësaj banese që besoj që do të jetë kryer si procedurë apo si verifikim nga ana e prokurorisë të posaçme, mund të kërkohet pronësia e këtij apartamenti sepse nga deklarimet rezulton që pikërisht Amarildo Nikolli vrasësit me pagesë ishte thënë që kjo banesë ishte e personit i cili kishte financuar vrasin. Me shumë interes, unë nuk e di nëse ju e keni trajtuar, sepse dosja është goxha voluminoze, në këtë dosje përmendet për shembull edhe emri i një personi që ekspozohet gjithashtu si shënjestë për të vrarë në një dosje tjetër, siç është ajo e metamorfozës. Dhe këtu dalin pastaj tek diskutimi fillestar, networku i grupeve kriminale. E kemi përmendur në dokumentar, por duke qenë se nuk kishim detaje të tjera për të lidhur personazhet. Sepse dosja e vërtetë lë evazive përmendje. Vetëm evazive dhe kjo ka qenë arsyeja për të mos krijuar përplasje të panevojshme. Ndërkohë që nga ana tjetër, Amarildo Nikolli paktën kështu kuptohet në dosje, i premtohet që pasi të përfundonte një punë të punë pra në qytetin e Vlorës për të ekzekutuar dy personat, qoftë Ines Hajrullan, Sakatin apo Inin e Çonës si fëmijët bashkë me Evris Matodashan apo siç njihej Qorri, i premtoi, kuptohet sikur do të kryenin edhe një atentat tjetër me shumë para, i thuhet në zonën e Shëngjinit, por që ka mbetur deri në këtë moment, deri në këtë fazë e hetimit pikërisht. Eni, ne së bashku kemi mbuluar tjetra ngjarje kriminale dhe grupet e strukturuara kriminale gjejnë vrasës me pagesë të cilët janë të një kalibri të lartë, të sofistikuar, të mirë përgatitur për përdorimin e armëve. Si e shpjegon rastin konkret që kanë për zgjedhur për të kryer këtë krim, pra për të ekzekutuar dy nga njerëzit më të rëndësishëm që kanë pasuar, pra kanë drejtuar grupin e Sonarize, kanë marrë kontroll grupin e Sonarize, një personazh i cili dilte lehtësisht në rrjetin social TikTok, në Facebook e tjera me radhë. Pra si e shikon këtë moment të dosjes, edhe këtë përzgjedhje që ka bërë grupi kriminal? Unë besoj që vrasësit me pagesë, po themi, me eksperiencë në kuptimin që kanë një lloj garancie, po themi, në porosinë që marrin, e kanë patur parasysh dhe ndoshta nuk mund të kenë pranuar për të marrë përsipër një punë sepse duke nisur nga tipologjia se çfarë mbartnin pikërisht. Ines Hajrulla në skedarët e policisë etiketohet si drejtuesi i këtij grupi kriminal, kanë me shumë konflikte të hapura, me shumë konflikte të hapura, dy atentate të dështuara patjetër. Nga një prej të cilit ka patur edhe pasoja serioze, ndaj edhe ka marrë dhe nofkën Sakati për shkak të problemeve në të ecur, dhe duke patur parasysh këtë lloj backgroundi që kishte ky grup kriminal, persona të tjerë ndoshta më me eksperiencë nuk e kanë pranuar. Kanë gjetur pikërisht një person vulnerabël, si Amarildo Nikolli, me probleme ekonomike, me një të shkuar jo shumë të mirë, duke e joshur me këtë shumë aparatshë, unë nuk e di nëse edhe sikur të kryej kjo ngjarje dhe fatmirësisht që u parandalua nga policia e Vlorës, nuk e di nëse realisht do t'i merrte këto para Amarildo Nikolli, sepse individ të tillë, për shembull në një vrasje me pagesë të kaluar, në cila për fat keq u realizua, ajo e Bear Sofis, u gjet një person që shtronte plaka, një person pa eksperiencë në përdorimin e armës, por që nuk i mori asnjëherë parat. Nëse doni ka dhe raste të tjera analoge të ngjashme ku kryesisht individ të tillë, të cilët joshin nga shumë të mëdha parash, e kryejnë porosin, por nuk marrin pikërisht pagesën e premtuar. Ashtu më tepër që ai është joshur që pas përfundimit të kësaj pune mblor, do të merrte një punë tjetër, po me shumë para në zonën e Shëngjinit dhe Lezhës. Ne jemi në momentet e fundit, 4-5 minuta na kanë ngelur. Beko, si mund të parandalohet krimi në Vlorë?
se janë aq të ndërthurura interesat, janë aq të koklavitura personazhet, janë aq është një lëmsh që duket sikur asnjëherë nuk do të kapet ai filli për ta zgjidhur të gjitha atë rrjetën e merimangës së krimit në këtë qytet. Çfarë duhet bëjnë autoritetet? Një strukturë të posaçme, bashkëpunim më shumë me qytetarët, goditje të pasurive të bosëve të krimit. Na jep një zgjidhje sipas mendimit tënd si ai sa folët edhe ju duket që ka shumë informacion për grupet kriminale. Pra pa ka shumë shteti ka çelur dosje pothuajse për të gjithë këto. Besoj që patjetër në kontingjent janë emrat, janë lidhjet shoqërore të tyre, vendet që ato frekuentojnë dhe mendoj që kapacitetet janë të gjitha që të kemi parandalim të këtyre ngjarjeve kriminale. Nuk është e lehtë sepse vetë fakti që janë organizata kriminale, këtu kemi një strukturë, kemi një organizim specifik dhe nuk është e lehtë që t'i godasësh, por në këto kushte që ka një informacion të plot, mendoj që janë gjitha mundësit, policia i ka kapacitetet, gjitha dhe dhënat merit një informatorve, që do punojnë së policia i lagje, që do inspektor, ka informacion të qartë për banorët, për lëvizjet, dhe në rrasë e kjo informacion serviret, përpunohet, analizohet në ato zyrat e analizës, mendoj që rëtaj dhe jetë shumë mirë. Nuk është dhe një, nuk duhet të mendojmë krimin organizuar sikur është dhe një nivel inteligjencë ose kush e di se çfarë. Thjesht duhet çik më tepër punë nga organet e zbatuara. Po duhet vullnet apo jo? Sepse ne shpesh kemi folur për mungesën e vullnetit, sidomos politik për shkak edhe të lidhjeve krim politik. Mendoj që duhet edhe besueshmëri, duhen figura të pastra. Jo vetëm kaq. Pra pastrimi policisë po thoni, bashkëpunimi mes institucioneve dhe vullnet politik. Po si kur nuk bëhen të treja bashka si jenë në këtë vëndin tonë. Eni? Doja sojtë në të shka. Dhe kemi parasysh që kjo në gjarë u parandalua, por situatën qytetin e Vlorës për rritë vërtetës është të razuar tashmë. Se? Rafë parë, unë besoj që të zotët e halit në këtë rast dyshën njësrat mund të akën kryuar një ide se kush nga kundështarët e tyre duke patur konflikte të hapura, ka qenë interesuar për të kryer atentatin. Kemi në gjarën e fundit unë fakt kam patur mundësin që të shikoj edhe një nga videot të vrasjes fundit me snajper në qytetin e Vlorës. Për to janë një ngjarje e mirë organizuar për cilën hetimet mësa duket kanë bëtur në Udhkryq, një vrasje me snajper në pamit parë për isë vërtetës, edhe si pas ekspertë dhe policisë, snajperisti nuk ka qenë profesionist, përsa ko nga mënyra se si ka vepruar duke qëlluar disa herë. Me gjitha të është këtu përshëndetur një operacioni fundit ku zbulua një bazë armatimesh ku pa tjetër në qytetin e Vlorës, një bazë e tjilë armatimesh edhe me armë të gjata, si snajper e tjilë me radhë, pa tjetër që si pas informacionet policore dhe qëfar thot policia, ishte në shërbim të disa grupeve kriminali, kemi patur këtu operacionin mëzga bëjt disa vjetë në parë forca e ligjit, ku skeduan gjithë grupe të kriminali, në qytetin e Vlorës u rendita në atë ko 4 grupe kriminale, por ajo operacion dihet si shkoj, më shumë ishte një propagandë nga e cila pothuaj se gjithë grupet morën vetëm një goditje periferike, duke u riaktivizuar sërish. Ka grupe të reja që kanë lindur kohët e fundit, se Vlora shpërthen, ka ngjarje në seri, më pas pushon, duke si kur asgjë s'ka ndodhur, dhe më pas se rikthehet sërish krimi furishëm edhe duke e shkaktuar dëmë të mëdha. Janë vetëm 4 grupe edhe aktualisht, apo ka grupe të reja që po ushtrojnë aktivitet? Shikoj, ne kemi patur në të kaluar edhe një tipologji tjetër në qytetin e Vlorës, të rinj të cilët zhdukeshin apo trupët e tyre humbisnin duke u rëmbyer në mes të qytetit. Ka të rinj apo grupe kriminale të cilat kryesisht aktivitetin e kanë jashtë territorit të Shqipërisë, por që parat patjetër financohen nga aktiviteti i palishëm jashtë territorit, financohen qytetin e Vlorës. Edhe duke patur parasysh edhe konfliktet që mund të lindin jashtë vendit në përmjet tyre grupeve, pa tjetër që mbetet një ndërqarqje më problematike, ku në momentet caktuara, dihen periudhat gjatë verës apo gjatë fund vitit, grupet përballen Shqipëri dhe vendosin që të lajnë hesapet. Falenderit Eni Ferati për gjithë kontributit që dhatë sonte në Shënjestër, falenderit Bledar Beko, po ashtu të nderuar teleshikues, ky është emisioni në Shënjestër për këtë mbrëmje, folëm për atentatin e dështuar ndaj Ines Hajrullës, por nga ana tjetër nxorëm edhe detaje se si grupet e strukturuara kriminale paguajnë miliona edhe deri në 250.000 euro për të eliminuar kundërshtarët, mbase edhe shuma më të mëdha, por varet se cili
në varësi të personazheve, me sa duket, do të rikthehemi bashkë të mërkurën e ardhshme në orën 19:30. Deri atëherë, natë e mirë.